Protagonistët e festivalit e artistëve të rrugës ata sollën për publikun. Siç e shikoni, jemi tek Reja, ku prej datës 22 shtator ka nisur për të dytin vit radhas si festivali i artistëve të rrugës. Si u ndjevi Zin? E ti te picturos. Ishte diçka e re, te që të gjallëroj publikun në këto kohë të vështira. Manga dal 1 2 3 1 2 Ishte shumë eksperiencë e bukur dhe shpresoj që edhe herë tjetër kur të organizoj si festival të marr pjesë këto. Shumë i lumtur. Ma te da mult bucur sta. Kënd si un dieve që punove sot mozaikun? Knasimi është mas po që pjesë e këtij organizimi. Shumë mirë, shumë argëtim. Bashkëpunimi është fuqia më e madhe dhe bashkëritmi.